këtu në studio me mua do t'jen 6 djemë të rinjë, të një moshë mesatare 24-25 vjeç, e që natyrshëm lidhen dhe shijojnë talentin që i ka bërë bashkë dhe pasionin gjithashtu. Dhe shpikërisht ky talent dhe pasioni tyre që duket se i ka veçuar e i kanë bërë të t'i lavdërojnë kaq shumë në rrjetet sociale, duke i parë si një rini plot vlera, që trashëgojnë pikërisht disa thesare të kulturës sonë. Por duket se ata në fakt janë natyrshëm në gjithë këtë që lëvrojnë. Isopolifonia është argëtimi i tyre teksa mblidhen, pavarësisht origjinës, fshatrave të ndryshëm edhe ku jetojnë, bëhen bashkë dhe në ato ndenjet, drekat apo darkat, këndojnë, ja marrin këngës, njëri e merr, tjetri e hedh, ja kthejnë e mbajnë iso, kënaqen me njëri tjetrin, madje më treguan pak më parë që edhe me gocat u ka funksionuar shumë më tepër duke i kënduar një këngë të tillë. Ato nishanin në ballo, mendohem ku e kam paro, kur s'kesh lera, kur jesh djallo, a kur jesh me këmbë në varo. Ato nishanin në ballo, kam paro, kur s'kesh lera, kur jesh djallo, a kur jesh me këmbë në varo. S'kujtohem qëti në kaqon, di mori me borë të ron, apo pran vera me hon, a mos vjeshta gjeferon. S'kujtohem qëti në kaqon, di mori me borë të ron, zdino ishte dita nato, ati behari me vapo, që më vurin në longato, u fane pse i ku prapo. Zdino ishte dita nato, ati behari me vapo, që më vurin në longato, u fane pse i ku prapo. Zidzëlonjëve zulloj, lozi me vetu leshkoj, lanet past më përvëlloj, smëfto do t'i gjithë kroj. Zidzëlonjëve zulloj, lozi me vetu leshkoj, lanet past më përvëlloj, smëfto do t'i gjithë kroj. Ato nishanin në balo, mendohem ku e kam paro, do e mos kur isha djalo, se vdaja kur zdo më dalo. Ato nishanin në balo, mendohem ku e kam paro, do e mos kur isha djalo, se vdaja kur zdo më dalo. Prezantohen zërat e shushicës 6 djemt, që ju thash në një mosh mesatare 24-25 nga një prezantim më mirë vetë se cili prej jush. E nisim nga krau i me majtë. Estima Karaj. Erges Flimaj. Fiorello Bariamaj. Miguel Sadikaj. Njëzi Zogaj. Albion Halo. Erges, e mbajmë bashkë bisedun? Fillimisht për të na treguar si jeni bërë bashkë me njëri tjetrin, nga zona të ndryshme të jugut kryesisht. Bashkë na ka bën Alivi Kënga. Mhm. Nëse do këndonte asnjëri, asnjëri s'do ishte këtu. Po patjetër. Po për t'u takuar them. Kemi rreth 5 vjet me njëri tjetrin që këndojmë. Rastësi ishte e nisëm si në një moshë të re, më të vegjël, adoleshent. Adoleshent të pa. Vajse, pjesa më e madhe. Pa ditur mirë me fjalë nga kënga, pa për ato gjithë ato rregullat që duhen në këngës, ato sigurie që mund të dalësh këndosh. Me kalim një kohë i perfekcionua më mirë zërat dhe themi se sot kemi arritur deri diku. Këndojmë, patë emocionin, jemi përkrahur nga publiku, nga njerëzit që na dëgjojnë, na mbështetin. Dhe ky është, do t'i falenderojmë nga zemra të gjithë ata që na mbështetin. Si vetë, kur ke nisur të këndosh fillimisht? Në që i vogël fare, më kam bërë gjyshin në prërë, nga i e kam mësuar këngën.
Më pas në klasën e parë nga profesori i nderuar mjeshtri i madh Muhamet Artari, rapsodi i grupit Vranisit, që në klasën e parë kam filluar. Po që në një vosh të vogle, që është nga duke i skena, e kishim si diska kështu. Sot që e mësuam ku që farë ishte... I vogël që kishe qef? Të mbaje e iso? Jo, kam qenë marrës. Gjithkos? Gjithkos marrës. Që i vogël? Po, po. Vetëm marrës. Bravo, po. Qfarë kujton? Kujtoj vetëm një moment, ka qënë viti 2004, kemi dalë për rrën e parë me disa shok të tjerë të moshës nga fshati, kemi kënduar te Palli i Kulturës në Vlorë, dorit e shumë i vogël, 6 vjeç. Kur kam dalë para skenës, me fjalë 2-3 nuk kam kënduar, po kam qarë. Nga një emocion të atrokitje të vegjël, bas kisha një mësuar sentiment muzikës, ajo më mori para duar dhe më thotë këndo se nuk ka asnjë problem, thotë. E këndova atë këngën, po me shumë siklet, me kështu, pasaj, dolja e emocion me herë nga jo ditë dhe sot, se kemi më problem pasaj për skena. Të cila ka qënë kënga? Ka qënë një këngë e bërë nga rapsodi kërë dërë në ishtë Muhamet Artari, me fjallë, ne nuk nga më gëngu dhëzimi dhe pse të vegjel në ashini, ky për ne është të fillimi, në Vranis shteron burimi, Vranis dhali të tuturimi. Vjeshti. Ta këndojmë. Gjosi, pak, gjose. Ne nuk nga mungo në guzimi dhe pse të vegjel në ashini, dhe pse të vegjël na shini, ky për ne është fillimi. Dhe pse të vegjël na shini, ky për ne është fillimi. Ky për ne është fillimi. Të bashkëm në pjesa tjetër. Të bashkëm në pjesa tjetër. Mjaftuan disa postimet tuajat dhe në TikTok, ku duket se kontrasti... Aty e morëm. Ishte shumë i madh. Pjesa e televizionit nga TikTok. Aty ku në TikTok shumica rinis poston lip-sync, të që bënë si kur po këndon, si kur po aktron. Ata bëjnë atë që bëjmë ne originale, kuse ne bëjmë originale që ata nuk e bëjnë dorë. E, pra, originale! Ne jemi ata. Po e kishit një qikë ndroj fillimisht për të postuar aty ku trendi është gjëra sa më të gëzushme, moderne. Zdo njeri një jetë, zgjet atë se qëfar do të bëjt, apo e mendon jetë në si do, zdo njeri. Ne kemi zgjetur me këta shokët që të këndojmë, në ratë parë kënaqim shpirtin tonë, pasaj dhe pjesën tjetër që nga dorë të kretë publiku. E dukshme e gjitha që kënaqeni me njëri tjetrin, dhe është argëtuese kur mblidheni gjithë qunat bashkë, e pam, në për dreka, në për darga, që të bëjmë? Ja marim një kënge. Më duket si kur do të flasësh. Për ne nuk është vetëm një, si të ta them, një kalim kohë, pjesa e këngës. Është dhe një pjesë kohë që harrojmë ato pjesë të tjera të jetës, harrojmë çdo pjesë tjetër. Ta them si nga zona jonë, e fikim fare pjesën e tjetër të kohës, edhe kemi pjesën e këngës. Pjesën e këngës dhe pjesën e shakas me shokët. A të regonu një nga këto galata tuaja? I e pjerë gjesë, të të ngellet. Merja. Jo, diku ishim në një dark, shoqërore. Do themi të pirë, po jo të pirë fare. E imaginojnë në me. Kështoku që kam të mbra, po për ishte me gjithë një të pushërin e tia. Ditë pak për para shoku që të të shojmë. Një moment, unë e humba. Edhe unë grita e pushërin e ti, dhe i themë unë, o njazo, ku vete? Ore, më thotë mua është beso, nuk është njazo, a thotë, po ullu aty. Ka dhe nga këto. E, mjë i ka pia këto. Nuk pëthemi që më të pia, po pak. Unë do doja edhe ndë një nga këto galata tuaja isopolifonike, përshën që mund t'ju këtë ndodhur, tja ke marë ditë shkaje, ta kanë këthyër, si që të kanë këthyër, ku di unë, të kanë këthyër ty me nerva pasaj. Më ka ndodhë diku, jashtë Vlore, me fjallë këndoja bashkë me një tjetër. Kishëm i këngë një duet. Nisa unë të këndoja, kur morja i këngën, në fjallë strofën tjetër, kur futë për vargun e dytë për të marrë këngën, harroj dhe për bënde iso. I themë unë, ore merë këngën se iso kemi. Lele, mos vazhdo më thotë më përmblokoj të gjitha, të pike telefonin thotë se e bëm punën. Me fjallë arruam, arruam dhe ajë që të këndonëte dhe vetë marrë që futë në iso.
Të gjitha këto ndodhin ndërkohë që ishit për të kënduar juve. Po për të kënduar. Bravo. Kemi, bravo. Me fjalë ka. Çdo e mirë thonë ka nga një të keqe, ka nga një emocion apo një. E qartë. Ndërkohë juve e thatë që mblidheni, kënaqeni me njëri tjetrin e gjitha këto, por ka pas për shumë një koment, se di, të çunave apo të gocave, që thonë, së është trendi e gjitha kjo, së është moderne. Që jo të ndalë pa këte ka i... Nja zi. Ka shumë, ka plot. Shumë i të sajë. Êshtë, po thuaj se 70% e moshës tonë, asë njeri nuk është... Nuk e duan këtë në lartë. ...sa po të traditës vjetër që po të rashgojmë ne, që po mbam gjallë. Janë të gjithë të nojzit, të gjithë këngëtarë të ri, nuk janë, nuk kanë lidhje fare me pjesë. Ka raste më ka ndodhë me kushurin të mi, duke bërë mua betë, po që do t'ja të thonë, si kur jeshtë 10 vjeshtë, do këndosh lapqe. Ka dhe nga këta. Ne, në ratë parë, ne këndohë, e këmbojmë për vete. Në gjithë shokët, kemi atë dashurin, dhe ne, si stash, në bashkoj kënga, dhe do t'a këndohëm gjeri sa të kemi fuqin, sa të kemi zori. Edhe me gocat më patë pare se tynim. Në emision funksionon më mirë kështu, për shëmbull. Ka disa vajza që i duan këngët apo në i postojnë, bëjnë një story, në përshëndesin. Ka disa nga to që, duke mosë nuk në ndjekën fare. As like si. As like. Për shëmbull, cila këngë do t'ishte një nga to që dja këndonit gocave? Poshtë balkonit. Shqip. Po është balkonit... Sfidësh kjo. Të pa përgatitur për këtët. Ta këndojmë këtu. Vashës lule në Londino, që ke gjithë bukurino, po të pyes asë më thua, cili djallë do të marë grua. Vashës lule në Londino, që ke gjithë bukurino, po të pyhes asë më doa, cili tjallë do të marë grua. Thua i vojtu taftë të gjuha, ma se do thua shpërëmua. Jo se më mungo në guzimi, por kam frikë nga dëshpërimi, kam frikë se shkëputet të yli, më ndahet zjarri nga gjiri. Jo se më mungo në guzimi, por kam frikë nga dëshpërimi, kam frikë se shkëputet të yli, më ndahet zjarri nga gjiri. Unë e di që zëmra jo të re, njësoj me zëmrë në time, syte tu qëndrojnë në mbrojtje, syte mi qaj në rethime. Unë e di që zëmra jo të re, njësoj me zëmrë në time, syte tu qëndrojnë në mbrojtje, syte mi qaj në rethime. Thuaj moj tu taftë, se do thua shëpërë. Të rënda fili bukur gongje, dil mor dil se erdi prili, merja këngës bashkë me shoqe, merja titja kësej bandili. Të rënda fili bukur gongje, dil mor dil se erdi prili, merja këngës bashkë me shoqe, merja titja kësej bandili. Bravo, Quna, bravo. Ka që poetik jeni edhe në komunikimin e përdit shumë juve? Ti që jepet më shumë, mund flasësh. Ashtu, ashtu. Edhe akullore dhe qokolat. Edhe akullore. Edhe qokolat. Ju e shini vetën, këtu, në këtë zhanër, po them, për 5-10 vitet ardhshëm, pavarësisht zanatit, që keni gjithë e cili punës të përdiqme? Pa tjetë, pa tjetë. Për gjithë jetë. Kurëm që të kemi shëndet, që të bashkë, kurëm që të mos kemi halë, kurë thonë sepse një halë, ose një fatkeqim mund të të sjellë që mund mos këndosh më, por shpesojmë që të jemi mirë dhe do të vazhdojmë. Të tash, deri sa të kemi frymë, jemi në këngë.
kur bie i momenti pastaj. Mirë, në fund do ta mbyllim me se gjitha këto ishin jashtë skenari deri tani. Këtë shokun ka dhe një longarë në gjuhën popullore, po në gjuhën tonë i thonë një cyl, dy jare. Të performoj vetëm pak diçka të bukur dhe pasaj dhe një këngë për mbyllje. Një këngë për mbyllje. Atëherë unë ju falenderoj shumë, po e lë skenën për ju dhe më vjen shumë mirë që rinia ka diversitet. Brënda se gjithësht, se kush pëlqen noizin, kush pëlqen stresin, se kush pëlqen zërat e shushicës, më pëlqen që në fakt kemi një rini me shumë shije dhe diversitet brënda se gjithësht. Tani, një moment i shkurtër, se në televizion nuk mund t'jemi shumë gjatë në një performansë të tilë me Cyrlen dhe pastaj në këngën tuaj që është? Shkoj vashë zasë i dielë. Me goca ti kemi prapë mua betët, zërat e shushitë. Isham i verda, shkoj i mes, për mes dhe ne kaloj, shkoj i vashoza si djel, më mbeti buza në fyel. Shkoj isham i verda, shkoj i mes, për mes dhe ne kaloj, shkoj i vashoza si djel, më mbeti buza në fyel. Dhënë të befa se vështruan, si të lozat të turbuluan, syri sa i gajtan me via, ja kish falë përëndia. Dhënë të befa se vështruan, si të lozat të turbuluan, syri sa i gajtan me via, ja kish falë sa erdi dhe i ku prapë, ca ja thashe, ca s'ja thashe, ato që s'ja thashe me gojë, zuri cula ti këndojë. Sa erdi dhe i ku prapë, ca ja thashe, ca s'ja thashe, ato që s'ja thashe me gojë, zuri cula ti këndojë. Moj vetull hola si bari, me zi pres të vijë behari, t'ja themi në gure roza, unë bilbile ti thëloza. Moj vetull hola si bari, me zi pres të vijë behari, t'ja themi në gure roza, unë bilbile ti thëloza. Falenderit. Falenderit.